zban pa umartu. Wallahi qysh kanë nxit pejgamberi alayhi salatu sallam martes, po edhe qysh kanë kuptu shokët e ti, na jep me kuptu që martesa nuk duhet të vonohet, se lemo të harrohet. Kështu që si thirrje për gjithë ata tri dhe treja që na dëgjojnë, nuk duhet të vonohet martesa. Nuk vonohet martesa vetëm se ndodh belaje mësaj. Sepse Allah e ka bën këtë formë që moshkullin e pos nevojë për femrën dhe femra e pos nevojë për moshkullin, e këto nevoja më së miri përmbushën edhe kur zohen, kur bëhen sipas vijës edhe planit të cilin Allahu i lartësuar e ka paraqitur. Domthonë, kimi mes njëri tjetrit është. Domthonë, është ajo martesa, martesa e rëndësishme. Domthonë, fejesa dhe martesa shariatike. Ë, mënyrë që domthonë kjo është përfitimi në këtë botë. Çka e kompleton njëri tjetrin? E mbushin njëri tjetrin. Edhe disa mbështetje, edhe disa forma të ndihmës që e burri gruas s'ka mundsi kush më dhon as baba. Mjashtu edhe gruaja që e afron burrit. Nuk ka mundsi më afro kërkush. Pse pejgamberi alayhi salatu wasalam u mërzit aq shumë kur i vdes gruaja? Gruaja nuk ishte ajo që delte në rrugë dhe i pengonte njerëzit ose i ndalonte njerëzit kur e fynin pejgamberin alayhi salatu wasalam. Mirë po gruaja ishte ajo e cila morale që kur vente pejgamberi alayhi salatu wasalam në shtëpi me fjalët e mira, me solidaritetin që tregonte Hatijja me pejgamberin alayhi salatu wasalam, harronte gjithçka që i ka ndodhur jashtë. Gjithçka harronte. Pse? Sepse këtë anë nuk ja përmbush askush pos gruaja burrit. Pastaj Allahu kur martohen dy persona, bën që risku i parapom i për djalin edhe për vajzën u bashku të dytë. Pastaj kur bashkohen dy rrisje ose dy furnizime, aty ka bereqet më tepër. Pastaj Allahu i jep fëmijë. Pastaj i jep fëmijë nëse don, edhe u zbukuron jetën atyre. Pastaj këta fëmijë pritet që kur të rriten më kujdes për ta mirë, po edhe kujdesi i prindërve për fëmijët është investim për botën tjetër gjithashtu. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam ka përmend që kujt Allahu ja fal tri vajza, edhe lodhet në edukimin e tyre dhe i dukon mirë, do të hyjë në xhenet. Një grua thot e dy, thot edhe dy. Domthonë me fëmijë. E gjithashtu, bashkëshortët duhet ta shohin njëri tjetrin si investim për botën tjetër, jo vetëm për këtë botë. Çka? Domthonë burri duhet ta shoh gruan si ur përmes të cilës kalon në xhenet. Po edhe gruaja ur, ta shoh burrin ur përmes të cilit kalon në xhenet. E kur burri e sheh gruan mundësi për në xhenet ose derë të xhenetit, edhe burri e sheh gruan e vet derë të xhenetit, mos ka domë ndodh mes tyre, më nuk i shohin këto. Pse? Sepse ky e ka vendosur cokun shumë larg. Nuk e ka vendosur cokun apo fol mirë, as më fol mirë, gatun mirë, as gatun mirë. Domthonë këto këtë pastaj mbeten shumë relative, shumë thjeshta, sepse coki është dikun larg.